Në kuadrë të edukimit artistik të nëzënësve në gjimnazin Kostandin Kristoforidhi u qelë ekspozita e piktures me temë Rinia Humane. Organizatorët e saj ishin qeveria nëzënësve, drejtoria e shkollës dhe shoqata të Artezom. Qëllimi i kësaj ekspozite ishte që nëzënësit të paraqitnin në përmjet pikturës reflektimet e tyre mbi mënyrën se si e menaxhojnë ata kohën e lirë, duke synuar kështu edukimin e vlerave dhe qëndrimeve pozitive, të cilat ndikojnë sjelljen e të rinjve në mjediset shkollore, sociale dhe më gjërë. Të intervistuar nga televizioni Skampa, nëzënësit u shprehen se zbuluan në këtë ekspozitë jo vetëm talentet në pikturë, por edhe mesazhe interesante që përmbanin. Qeveria nëzënëse shkollës Kostandin Kristoforidhi në mbështetje të organizatës Terre des Hommes ka ndërmarrë një ekspozit me temë Rinia Humane për të ndëgjersuar dhe sensibilizuar të rinjt që t'jenë sa më aktiv dhe sepse ato janë energjia e kësaj shoqërie. Në këtë ekspozit morën pjesë të gjithë nëzënësit e shkollës, ku janë paraqitur dhe punimet, siç mund t'i shohim. Ku shohim që ka dhe shumë piktura cilësore. Në ekspozitën e Rinia Humane kam paraqitur këtë pikturë. Tema e saj është varësia që kanë krijuar të rinjtë sot nga interneti. Kabulli ka simbolin e drogës, sikurse ata janë të varur nga droga dhe droga i mpin trurin dhe ata nuk dinë çfarë thonë, njëtë gjë ka dhe interneti, efektet ai i mpin trurin dhe vetëm ajo që thon ata është interneti, çdo gjë që shohin ashtu. Prandaj ne duhet jemi më shumë human. Punimet interesante dhe mesazhet humane tërhoqën vëmendjen e vizituesve të ekspozitës. Disa nga këto ishin varësia e të rinjve nga interneti, personaliteti dyfisht dhe sindikon tek të rinjtë, tërheqja e të rinjve në misione humane, rënja drejt vlerave si bashkëpunimi, paqja, dashuria, humanizmi, ndihma dhe kujdesi për të tjerët e tjerë. Spikatën punimet të nxënësve Lorena Ballkoçi, Martina Toçila, Klea Lapushi, Rea Budani, Era Cani, Sara Sinani, Eriselda Shau, Joada Pëllumbi, Fiorella Shimplaku e tjerë. Ndërkohë që të gjithë nxënësit u pajisën me certifikata pjesëmarrjeje.